Si gale u. Mir. Are we live now? Jemi këtu në Shëngjin dhe sot kemi bër ndërmend qytrim këtu para se të shkojmë të bëjmë gjitin e korabit. Edhe kemi përndetur me një grup tuaj që janë gjerman dhe italian edhe shqiptar. Për momentin jemi duke bër raki të ngrot me mjalt. Do ta provojmë. Si duket? Është e mirë apo është e keqe? Korabi, sa kohë e mirë që është sot. Shumë kohë e mirë. Jo, deri tani duhet mirë, vetëm se ka shumë mirë. Po. Po gjithsesi do ta bëjmë se kemi anulluar 3 herë korabin edhe sot dieta është muaj më muaj mjaltit. Muaj më perfekt për ta bërë korabin. Lutuni për ne sepse është shumë mjeku dhe nuk e di çfarë ndodh aty la. Ky lumi këtu, kur është i vrrullshëm, me zi kalohet, duhet ta gjesh pikën sepse mund lagësh këmbët që në fillim të shtegut dhe mund të vazhdosh shtegu me këmbë të lagur. Ka një shteg që ne kam propozuar që duhet ndikim projnë, edhe nëse ndikim projnë e kemi edhe më të thjesht. Shpesojmë ta bëjmë edhe mos na kapi dhe shiu, se si që shikojmë shumë mjeku. Deri tani një shtegu super imakuar, nuk mungon asnjë gjë. Ma dhe ku duhet marrësh një test të tregon shigjeta që duhet shosh për ti. Kemi ndoshta një orë pak që po ecim dhe kemi ngjitur një pjesë të mirë dhe tani kemi dalë në Calendina. U bëmi pushim të shkurtër, por ishte vërtet shumë shkurtër dhe ngritëm më njëherë. Që mos të mbasim kohë sepse arsohet shumë shpejt. Antar. Here it is with Luisa from the Germany. Hi. She joined us to hiking to mountain to the Korab. And how it is until now? It's okay? Yes, it's okay, but the view could be better. Yeah, today. Yeah. We don't see anything, but it's a fresh thing and the trail is very very easy, I think. Yes. Until now, I don't know what happened. Near to the top, but until now it's very easy. Duket që do kemi pothuajse gjithë ditën me mjegull, nuk ka shanse të ndryshojë se sa vjen edhe bëhet më dendur. Shpresën e kemi aty afër majës, sepse aty mund të jetë lart dhe mund të jetë mjegulla poshtë.
dhe mund të shikojmë ndonjë pamje interesante. Më duket se kur po hasim në shkëmbil të mdhej të malit të korabit. Go, Claudia. Kjo është malura më e fortë që kemi përfut dhe më tani. It's coming the sunny! Yeah! Where? Lodhja ka të vetën. Por, pami është, amazing. Tani që u pastrua dhe pak mjegula. Po. Nuk e di, malet janë super gigante dhe kotë kjo nuk është mali më i lartë në Shqipëri, sepse përveç që është mali më i lartë, por ka dhe super pamje. Është shumë adhështorë. Kjo dhe në lanë fuqitë. Në lanë është të rrumë në fare. Ne mi përdojnë, se gjithë mund kur nisemi, nuk flim gjumë të mamë, nuk e di pse. Do t'ishtë fletë gjumë. Mua po mre zemra shumë. Qarë jam të... se të qarë po bëjë. Jënë të sotë dhe. Do të shtrijem përdojnë të lejë gjumë. Mjegulla është duke në ardhë për sëri. Ja është të mbrava neshë. Shëzit vjenë. Si një kulqedër. Shumë e loshme këtë pjesë tani. Këto janë metrët e funit. Që për ngjisin kemi edhe një 300 a 400. Më po mërë në mendë këshu. Nuk rritullojmi dot. Nuk e di qa për nëth. Me zi për ngjisin. Malet e Shqipëris që i keni lisat e gjatë që mendoj për ju ditë e natë por që na bot të lef. Ajo rrugë që sa po pamë aty, është një rrugë jo për makina, por është një rrugë që e kanë hapur burgosët shqiptarë dhe është ruajtur nga ushtarët në kohën e komunizmit. Do thoni pse është bërë këtu. Këtu afër jemi kufirit të Maqedonisë dhe kjo rruga ishte bërë për të arsye. Nëse dikush kalonte, nga që ajo punoheshte, mund të kelenin gjurmë. Kur shkelnin dhe ushtarit, duke që se kontrolonte vazhdimisht, dhinte e shikonte që gjurmët ishin sa po të shkerjura edhe ata ishën me qenë, lëshonin qenët dhe qenët të vraponin me shpeci dhe kapshin njerëzit që largoheshin nga vendi. Pastaj ose i vrisin aty ose varet si e merrshin urdhin ose i burgosin për 30 vjet. Ndoshta për 50 metra jemi te kufiri dhe pas e do marrim nga majta, po nga majta dhe ndoshta një 67 metra tjera do bëjmë edhe jemi mu tek pika finale. Kjo është gjitha një gremirë shumë e frikshme, por tani kemi mikë dhe nuk shikohet mirë. Edhe ndoshta kemi dhe si shtash më parë dhe 80 metra dhe do jemi tek maja e korabit. Sa po hëngrëm bukën, këto 50 metra dhe fundet që kanë shumë lartë.
afrohemi në metra vetë fundit, ja. Pak nga pak, po mbërrim tek pika finale. Just a couple of metra. Highest mountain of Albania with Claudia, always with Claudia and new friends from Germany. We are very, very happy and very exciting because we made it. It was very strong in a foggy time, I think.